Kozak për shembull kishte fut kajin me pa qenë puna, ky mi fut kajin ma parë, Kozak e kishte fut. E di që Servilja, o vlla, unë si kuptoj, ma popull pidh motër, janë i përqindje shqiptarësh më ushqira. Ai dela kupton thotë të denoncoj, i shef në për komente, në për meme, bravo denoncoj e thojnë. Janë ca kupton njerëz tamam thonë e qif sharp spion. Do të tjerë vdek familja bravo denoncoj e thojnë. Si janë po shqiptarë shumë vlla. O Shqiptarë kanë Kozak, pasur hajde spion. pak, o Kozak, futu pak live, o vëlla. Shkuni pak kërko banditje, se vje. Manchester boys, I love you my brothers. Po Futu pak mëson, këtu. po mëson Suade me denoncu në Itali. Po Suade sa diti se ne mi bë denoncim Suadës ne për fëmijët e vet çka ka bë ajo, më ja tregu gjithë videot që është vesh është bë. Suada shkon në burg o shoku, për keq trajtim, për s'ka majt mirë kalamajt e vet. O, Po plak, çkoje? Gjani me kujdes tash, jo se thoni. Fare, shit rrallë si ka bën si gjana Kozakut. Fare. Fare. Ma shuaroni Kozakun, kom po me vëmendje ka shajnë karin me nxjerr keq farin para publikut, para 20.000 vetave. Suat ja shifsha motrën mu në pjellë, ku e ka, ku se ka, ja shifsha rracën në gojë. Amin inshallah. Ja shifsha më të bukurën e fisit çaj si super ta. Ajo kurvë vëlla, çaj muhabet. Pidha motrë, ju shifsha ka ju djeg juve Suada, se po ju shif. Po, po, motrën, shkrytë rovo, o bandit. A Bandit, ishin mër zemër deri dje? mirë. A ishin deri dje, a thoshin ma e vra këtë kurvë, ma rjep, kjo ka kalon kalamajt, ma dishin në ru, ma e vra, ma e myt. Kur donin të ishin se rrehen, jo po pse e rrehen. Shallë dy fytyrësh është janë më vdek familja. Po çështu janë ta Ore vëlla. deri dje thoshin kush do ja shi rëp sajt. Ja Pas ke dalë në origjinë. Ja shif sharop të fare, ajo ka meritu më shumë. Share si se si ke dhënë, s'ka marrë gjë. Ai jesh me rre më shumë, ja shirop, ja fut kështu. Bu. Kush ja kanë qit dekën, thot njoni ma e myt. Po a pjedh motrën mër burr, i goa me din mas na çaj karin. Mos ma çau më life, se me zit hoqa. Pjedh rëpsh. Po të po të po të po të po një vizit. Po i mër burr se më ka qa karin shpar, o vlla, unë kisha hek. Por unë se kisha më live shpar ati dilte zonë. Hajde live o Kozak. E kanë thënë haku kalamaj për më vdek familja atër, burr. Asaj e ma shumë ka dëshirë. O vlla, thoni Kozakut din pak të live vlla. Hape pak. Aptal kari me shta, aptal kari me shta po hyni. Po ta vi futim Kozakun e të folim mirë me ta. Çka karin ka vlla? Vlla, ti vesh shije që kjo vlla, shija vlla, vesh. Ja karin e ka qef. O mirë, na ka bo zoti rris. Baf më bjerë o zemra. Na ka bo zoti risk, mos O mos fire, mos alli kar. mos o fire. Ah, Ti çka ta marr Kozakun, mos vi këtu. ah. Me kaj du shi aty. Atë shifsha rëp në pjell. O çka ardh njëna rëp me flamur shqiptar. Që nga më prokso, o zot, i shallat mysin, i shallat vrasin, tani dalen këta, a kupton ti arë keq për Suadën. Qa ara burr na bëjnë kot. Ka në iku që e sishë me qëtë flamurin belgër, psa e mirë që në në motër. Ta bë zoti rris me pas një si punan që saj. Që nga dhe gifterë, rob. Po jo mërë vlla, unë vini nati me ju, ju ka fut bllakër, vdek familja. Kush ka dhënë ai menim keq për mu, je po pse e rradhën, je pse e bën, vdek, shku di gjë, të vrav zoti, unë ju kam fut bllok. Pse nuk i du dy fytyrësh ato? Se deri dje keni thënë, o sot inshallah del na një e myt Suadën e rre, e vret e bën, tani na dolet nga Suadës ju. Femna e kanë rraf, po ta kishin rref meshkuj, rrop me ju kisha qenë. Se nuk ban një mashkull me rraf femnën. Dakor jam me ju, po femnën për femnën një e kanë bo. Ta qifsha nanën. Mos ka lajmune i pjell motër shtu mërë burr. Ku karni? O, është veni ma i shtrajt mërë burr, jem Luiz, janë këtë deputeta, ministra, kari në pjell tu. Qa kajnë kam lypë këtë vend kari unë mërë vlla. Unë do të me letë me nej vend kështu të fsheht, o shoku. O vlla, do audiencë në motor. Po do audiencë më vdek familja, më se si... Ore, kam qenë para dy neç, vdek familja, unë kisha 6.000 vetë, ai kishte 1.000 vetë në live. E bë për audiencë më burr, vdek familja, po se ka për o ti bandit. Ai nuk e ka problem vdek familja mi ashaj denar, mi ashaj se ka djalin e vet. A kupton gru mi ashaj se ka problem, mo vdekshin rob, e di shumë njerëz, vin ja morin, e di shumë njerëz si ja shinë se ka problem, po thjesht bë kot aty në live. A kupton gjasme me sedër. O vlla, Po, për kokë s'po vjen, po bëja. Realitetit që ndryshon. Se fari, Kozakun, tek e tek, e shkatra, e myt. Unë vdek familja dhe me dy si puna tit. Shumë bukur. Tani, pse do më shajt me me ta? Se ky si bani gjan. Si ke bën gjan që tërë me rob shpi. O vet, o, o vet, i shifsha rob to vet, t'i raftë kanceri motrës tote sa të leje dhe mbesës, se po nipit. Po mos ne, mo, o shakari. Jo, jo, po më shajt, jo, Nemi pjellë motra. Nemi. Hajde kuptu. Po, Ali çam tha më vdek familja dje, tha i lejmë këto muhabete, tha nuk do dal kërkoj falje, tha i lejmë. Pidhi motrës e ka pas se do i bie audienca, pale kush i ka thonë, rri më shaj, se të ngrihet audienca. A pale që do me boj qa plani, kujto se më hakaj mu se po denoncim aj. O Kozak, big respekt për ty e për Denisën e për Behijen e për Denaron. Kozakut, Kozak. Da famër, por si ka ra audienca mërë burra, varikarist. Ram shpia e thuj ke grisë shada pra ka vëlla. Nënë motër, nënë motër, brother, nuk më pëlqe, nuk nuk shak nuk veç më vjen keq me me, me apo gruan, edhe ai përmend familjen. Nuk ka, janë emra që s'do po përmend ato fare, bro. Po vlla, pa e ka jo. gruan shtatzon, atë nusën e vetë ka kap frikë, thotë do më vrasin për punë di. Po për çdo më bro. Di si e ve gruan siklet. Po ç'm ka thonë më vlla, më ka thonë, A kupton ka qajt gruaja më ka bërë, ka kap frikë, i thash nuk kam punë me gruan tate, o kar, un kam thonë e ka gruan shtatzan se me qenë ja kisha bë dami. Un thjesht fjalë kam thonë. Jo më ki thonë do ta vras gruan, do ta rrej gruan shtatzan, jam marr kar thash. A do kuptu? S'punë kam me gruan e tij në burr, vari kar në burr. Sa e funi funit Kozaku do t'i haj pasojat ose tjetër kush me Kozakut. Ku iku truni o Krist? Pret ja këtë njënë Po pra, don famë burra, e që i kam pas bërë më një herë legenit. Kam qenë në live ku bosha loja me dënime, rëp të modët kisha 50.000 veta, se disa kisha në live i thash kaloni 15.000 vetë te Kozaku, i kalun. Hajdut, e ka se po të qimë bëth i vari kars. Qa bono? O bando, go, thot, qa thot? Go bando. Sa kam qesh me lot për zotin, thot, burre, Brusel. Ta se kishe Burrelc. O Kris, ky është emri i vllait, shkruj TikTok dhe bëj blok mos futet në Daniel Elbasan. E Daniel Elbasan është mashkull o çuna. E Daniel Elbasan është mashkull, është pidhropsh, mos i bëni ftesë. Ha, ma kush kush shkujte? E shkujta një njeri. Ha. E që tha nuk du, tha? Ta, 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 se kjo intre... Thuj mas më ha karën, vdek familja, do, do, do ta shaj dënarën keq fare. Jo, jo, po do shi do haje, ka kupton, pri Kozaku do haje tjetër kush o vlla, po të rrije mirë, rob. Mos t'i fuse njerëz në probleme. Të ka bërë denoncim plasi kare, sa po më ha kare për denoncimin atij. Pa mirë më se ju kështu doni, ju denoncu sa doni, unë se di si i njekni të pidh motra. Go bando, go. Kush më ka më sha mu se nënë e motër, veç të me e ban provë me më shajt. Po mirë më si i njekni mër vlla, kur tjeti i bën denoncim si i njekni mër vlla, unë si kuptoj rob. Po s'pi huna ti dojnë ta vlla, sa shë ti A, do të më qenë pidhropsh, do të më qenë gruqim, e, ose si bjen biri kurvs. Po s'pi huna janë shumica për ty, no brother. Dek familja deri në ditë sot si kanë bë kujt denoncim, në moment që bëj denoncim, një një marrë rëpshimet po mjekët. Kush mjek mu ja shifsha rëp që ose bëj denoncim kujt. Si jem sh... Si jam shef, më rrot kaj, kam dalë në park, o pallkari, rrot kari.